Pesë gjëra, s'të pëlqen një, një moment caktuar thua nuk kam asisent dhe mos më manipulo këtë gjën, fol si burrë. Po vallai. Po. Thua diçka ti në punë tate, unë punë time. Jemi okay? Po, jemi. Po, a do më të kallzu po. Tani ti me mua pse nuk e bën këtë gjë? Unë të them ti në punë tate, unë punë time, po. ti prapë rri ngacmohesh me mua dhe më thua nuk rri dot pa fol me ty. Pse nuk e bëj? Që të shpjegoj pse nuk e bëj. Mm. Njëjtë qysh po fol o sa i fjalë tim se po zë. Njëjtë. Aman më fol si, më fol si Besart, mos më fol më si Gjeste, më ke lodh me Gjestin. Jo, për shpik jam vallai qysh kem po fol. Njëjtë ka ndodhur që që për shembull e nda. E si me ty njëjtë. Njëjtë, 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 njëjtë. Edhe, po apet më ngoj këtë qysh e ku pas një energji drejt që jam. Edhe kon momenti jam i vështirë, nashta edhe e asajna, që është të punë kërka nuk më shkojshin, as kur gjo. Si këtu që jem koni nga kumë edhe nisha vetëm shumë keq. Po kon momenti edhe e dojsha një një njeri më rëmu, jo veç me ma hek të keqen, edhe hajt tu. Po. Po jena përshtatë edhe ka në momentin e duhur, unë e për të nashta edhe ajo për mu, e ka që zoti. Edhe, kom nejtë e krejt jem do, apet, s'kom dorë me to, po apet tani e kom thirrë, kur, për një me kur e kom di që me nejtë me të nashta bre, qysh me thonë një shëtitje me të, më ka dosh me të, veç një, një, një gjëra me bo, më ka dosh me të, e, ose ajo me mu. Po mo nuk na ka shku, edhe qau. E marr vesh. Valla po, edhe, po e, e kam një bindje që nashta, ku me di, më ka shku apet, ose nëse, ku ta di. Se ko pas një send vogësi me ty për njëjtë, nëse dal, po apet di që shko me thirr me pi një kafe, a din? Se qashtu e kom energji, edhe nëse s'kom me pas diçka më shumë, s'kam, mi kam gete se japa. Ça duhet? Ça do? Okel? Ça do? Po, më burr fol.